Malta, Farrugia ka në këtë moment jep shenjë për fillimin e ndeshjes, aksioni par për lojtarët e skuadrës polake. Tani Vizla Krakow në situatë rrezikshme, për pritje fantastike nga Elir Avdyli, fatmirësisht ishte edhe qëndrore një tentim nga Olivier Sukjenicki. Pozicion Mikulec, top për sulmuesin Angel Rodado atje. Njëri nga ta që shënoj në takimin e gjirës e partë. Situate rezikshme kryuar aty në afërsi të zonës dhe sërish topi në duart e portierit Ilir Avdyli. Fatmirësisht Anton Qiçka në pasit të topit e Igor Sapalla, njëri nga ata realizatorit në takimin e partë. Mikulec, Rodato futët në zonë, situatë e rezikshme, mbyll mirë këndin aty Avdyli pas gjuetjes nga Mikulec. Mbetet 0-0 në dutë, janë këtu situatë e precize për skuadrën Mysafire. Rodato ka përndryshe dhe disa lojtarë dhe skuadra e Vizla Krakovit të lënduar, topi drejt zonës. Provoj një tjetër mënyrë ta bëj pasën në portierin Avdyli aty Mlinski, por pa sukses. Krosim nga Mikulec, topi jashtë bijës fundore. Mbetë në shqirë të sotë, do të ndikoj edhe në dheqët të ekipit mungesa trajnerit Tahir Batatina, të të cilin e zëvendëson Burim Shalja, që është në drejtim të ekipit sotë, ishtë trajneri Fushkosovës, që ju bashkua shtabit teknik të klubit të Llapit para pak kohësh, u kompletua në një famyre shtabi teknik i Llapit me ardhin edhe Burim Shalit nga Fushkosova, Emini Musoli, Huseini. Besar Musoli, Krasnici, Blakqori, Malici, Namani u ngatruan në një farë njërë me topin, për vetëm sa e kreu pun këtë kvadrës e Llapit. Januzi prapat e Huseini dhe tani Gashiani, shumë lëvizshëm, tepër i rrezikshëm, i papërshtatshëm për kundërshtarin. Sërish Gashiani me një goditje, kësa e radhe provon këndin e afërm të ullët të portës. Duka pivka Rodato në zotrim të topit. Mlinski në të majt. Mlinski kërkon apsir në për të goditur e gjenë të për gjyëtja e ti ishte jashtë. Pikrish Gashiani do të ekzekutoj këtë goditë të dënimi. Shtyllën e dytë atje, Arxhat këmbën Namani, për nuk arrin të prek topin aty. Në base rëshqit shumë mund të ketë për gaba në Andi Namani aty në përpjekje për të gjetur Ahmed Januzi. Me njëre pjep mundësi për kunder sulm ekipit të Vislas, për interpret aksionin e Rodatës aty Huseini që nisë në një solë kunder sulmin e Llapit tani. Bashkë përën me Gashiani në kranë e djallë. Shumë futbolistë Llapit në zonë të rëtësis të përton atje Gashiani. Situatë rëzikshme mund të jetë kjo. Po eshte në një pozicion nga i cili nuk mund të gjuante në mënyrën më të mirë, se të mund të kishtë menduar një ndeshe kashtë të vështirë që po përritonë mbrojtësi majtë pëllak. Gashiani, Musoli, topi në zonë, Januzi nuk arrinë të gjuaj e në bjullat të dy nga Koli. Blakqori me mja fatë arrinë të shkoj në thelsi dhe goditje nga këndi, është korneri 5 për Llapin. Sukjenicki, skandërur të palejushme, vazhdojnë aksioni nga Mlinski dhe Elir Krasnici
që kontrollon me qetësim dhe me gjaktësi situatën në mbrojtje. Huseini për Musolin. Maliqi. Nisë të sërësh për para në sulin, skuadra Lapit. Ndoshta mundësia e fundit në pjesën e parë që të arritë golin e përsisë. Maliqi të përton atje nga krahu i majtë dhe më tutje. Tre lojtarë të Lapit në zonë të zërit të zvisë. Edhe i katërti. Januzi me kokë, gjuan mbi portë. Nuk mund të quhet si një pasqyrim reali dhe rezultati asaj që faru parë në fushë. Pati rastë dhe vetë, Lapit ka mundur të... Nga kjo gjuajtje e lirë, krosim drejt zonës rreptësis, Kolli dhe topi do të takoj portierit Ilir Abdyli. Sukjenicki, Baena, Jaroç, ja Deltizi të nxjerr një krosim atje dhe gol. Po thuaj se nga një aksion që ishte i përfunduar pa asnjë rrezik, Wisla Krakovian Delta nxjerr një gol, realizator Angel Rodado. Goli i dytë në dy ndeshje i Rodados kundër Lapit, por e çuditshme se si u la anash skuadra polake në atë përpjekje kur topi pothuajse kishte kaluar vijën fundore dhe sot dhe 3-0 në favor të skuadrës polake, rezultati përgjithshëm nga të dy takimet. Krasniqi, Blakqori, Cërna Vërni dhe Namani tani në një mundësi mjaft të mirë të për Gashianin atje. Ja frotë zonës rëptësis, futët brenda saj. Gashiani i rëthuan nga tre futbolist pas gjithë për momentin. Musolli, prapa të Emini, sërish Gashiani. Elvir Gashiani. Baftiu tani me një lëvizje fenomenale për u blokua në qasët e fundit atë mjaftë mirë. Topi fort për Ergun Ahmetin atje. Blakqori futët në zonë. Blakqori krosim drejt zonës. E ullë topin atë dhe kotet portën për mrekulli Ardi Tahiri. 1-1 para zonë në rezultatin Lapi. Minuta 73, Ardit Tahiri shënon për 1-1. Një gol me një goditje nga vendi. Lojtari që erdi si përforcim para pak kosh të skuadra e Lapit nga Dinamo e Shqipëris. Esh futbolisti ty koriku të pesës dhe tritës shënën pas krosimit të Blakqorit këtu. E ndalë mirë topin, flehe drejt portës me një goditje nga vendi. Kutva, aksioni Wisla stani, goditje, të përtim në zonë, goditje ullë, 2-0. 2-0 dhe game over mund të quhet lirisht, është greku Janis Kiakos që shënon në minutën e fundit të kohës së rregullt. Për sëri, Wisla shënon gol në minutën e fundit, si të shënoj edhe javën e kaluar në Krakov. 2-0 në ndeshjen e parë, 2-1 sot në ndeshjen e kthimit. Wisla Krakov me skor në second goal by number 20, Janis Kiakos. Sëri në pozicion për të shënuar skuadra e Wislas në kërkim të golit të dalë të gjuetje Ilir Abdyli atje